Kur futesh aty në big, ti nuk mund t'jesh më kurrë i sinqert, pavarësisht se të gjithë ne e kemi pas këtë. S'ke qenë vetë sinqert? Ja, sa po e them, të gjithë ne, unë kam qenë shumë e sinqert. Po se ti sa po the që kam qenë shumë e sinqert dhe përsëri nuk bëra lojë, se po të kisha bërë lojë do isha në finale. Pas bigu të dytë, domethënë e këtej e poshtë, për mua bigu ka çaluar shumë, duke thyer shumë rregulla, sepse bigu rregullat e para të bigut janë që ti do jesh në një lojë, lojrat që bën vllai i madh. Pra është në Biblën e bigut që ti nuk mund të refuzosh lojrat. Sigurisht që janë dhe debatet, por loja është pika kryesore e bigut. Pra, aftësia jote për të fituar atë lojë me kompani, me njerëz të përbashkët, sepse lojën ti nuk e bën vetëm një, e bën grup. Pra, kjo është problemi që ti bësh dot grup dhe në Shqipëri unë kam filluar të kuptoj që njerëzit e kanë shumë të vështirë të bëhen grup.